Ju ka fol njëherë Rasulullah alejhi selam shokëve të tina edhe ju ka thanë, Pasha ata në dorën e të cilit është nefsi Muhammed alejhi selam, vetja e tij alejhi selam, domethënë pasha Allahun, sikur të dini ju se çfarë di unë për ahiretin atë kuptimin, për xhehenem, për dënimin e Allahut azze ue xhel, kishi qesh pak e kishi kajt shumë. Sikur të dini ju çka di une, prej dënimit Allahut azze ue xhel, prej madhërisë Allahut azze ue xhel, prej asana se çka do me thanë Allahu azze ue xhel me dënu. Sikur të dini këta, kishi qesh pak, e kishi kajt shumë. E kanë ulë sahabët kryt në të kajtun krejt prej tyne prej këtyne fjalëve që ua ka thanë Rasulullah alejhi selam. Allahu azze ue xhel na rujt prej dënimit zjarrit, Allahu azze ue xhel na ba prej muslimanëve të mirë.